Kosovë. Një organizatë cila është prej organizatëve të para rinore në Kosovë, është e themelume në shtatorë të vitit 1989. Në që për e atëherë, dhe më kam vëllu, ka zhvillu aktivitetet e sajnë në gjithmonë në dërbit të rinis dhe gradualisht duke u rritë. Nëse plasim për periudat e ndryshme kohore, në shtatë një organizatë akti ka qenë është një prej promotorëve kryesorë zhvillimit të aktiviteteve me karakterin e në komune për Kosovës, gjithmonë duke bashkëpunu ngushtë me institucionet lokale të përfshinë këtë rast drejtorinë komunale, vetë zyrën e kryetarit komunës për dhe zyrtarit. Që kohë dhe përgjë? A për të gjëni që a ka nevojë? A mojë me rritë zonë, a për një një atë të në rritë zonë. Ma shumë. Realisht në këto 3-4 vitet e fundit, ne veç kemi jemi zgjeru me staf, jemi zgjeru me aktivitete dhe jemi zgjeru edhe geografikisht. Qëka në kuptohen kjo se sot ne si organizatë punojnë në 15 komunat të qëtës. Dërfa nuk jemi vetëm në një komunë, si që ka qenë dhere në vitin 2010, po jemi në 15 komunat të Kosovës ku punojnë me 3 edhe me kategoritë të ndryshme sociale. Ne bashkaresht me zërtarin Bërini, me Fatlumin, por edhe me drejtorin, edhe Majlinda në këtë rast që ka qenë dikur pjesë e aktiviteteve të trive në komunën Fushkësovës edhe vazhdojnë tjetë. Kemi hartu planin e veprimit, i cili plan faktikisht nga nuk mundim e tha dhe Fatlumin nuk mundim i shumë në burë në atë menë, sepse disa gjona kanë ngecë, jo për sepse fajtori betet gjithmonë jetim, në kuptimin që pëse mbetet fajtori e tim, sepse kanë mungu iniciativat e trive, që një pjesë e fajt kalën të tri, kanë mungu mjetet financiare, që kjo përgjithsi partë të institucionet komunale, edhe këtu dy, kur i bëjmë bashkë të dyja, të më thonë normalisht që edhe plani kam e medhë veç në letër edhe kam e medhë i pas batush. Faktikisht Fatlumi arrëmë për mërë, ne kemi edhe dy regullore në nivel lokal, që është regullore për përbundetarizmin edhe regullore për funksionalizimin e këshillit dhe veprimit rinor lokal. Këshillit dhe veprimit rinor lokal është një institucion bartës i aktiviteteve të tribu, por jo vetëm që delë për i ligje për fuqizive dhe pismarit të mbisë. Dhe në këtë rast i thëmë Gjevat Bajramit mirë se vjenë. Kështu që nuk është bu punë, realisht duhet me pa edhe se si në gjithë mundësin për me aktivizu pak tri. Pa e marrë një shembull të organizatës të cilën unë e përfaqësoj, ne vazhdimisht bëjmë thirrje për punë vullnetare, sepse na e lejon edhe ligji, edhe udhëzimi administrativ për punën vullnetare, por edhe rregulloria komunale për punën vullnetare. Vazhdimisht bëjmë thirrje për punë vullnetare, vazhdimisht bëjmë thirrje për zhvillim të praktikës mbrëmje organizatës, dhe besoni se jo që unë i kam sot 8 vullnetarë, 8 praktikantë që asnjë nuk është i fushkësuar. Dhe kjo dhe me kuptu që trilje fushkësuar në një mënyre ose po na sankcionën Prishtina që e kemë ofër, edhe e shojë si mundësimat ma dhe Prishtinën për me zhvillu aktivitet, ose nështë ta spodime në gjithë ku jemë, ose edhe nuk kanë interes dhe me dhonë me zhvillu aktivitetit të tu. Ne faktikisht me komunën jemi duke pa dhe me dhonë që aktivitetit e trive këndërlidhen ma shumë me sportit, dhe ne jemi duke bashkëpunim me komunën edhe me zyre në organizatës gjermane Gezë në Shkup, jo në Prishtinë, jemi duke e themelur rjetin e integrimit social trive në përmit sportit. Dhe me dhonë që për me pa mundësi në integrimit ty në trive branda disa aktivitetet e të përbashtet e cilat duhet me zhvillu. Organizat dhe akte është një organizat lideri këti projekti, bashkëpunim me komunën që janë si pjesë e projektit edhe në financimin e organizatës Gjezë Selia në Shkup.
Ajo që ka ne aktualisht si organizat jemi të bëllë, dhe me thonë që edhe në këtë rastën e kam thonë shumë herë edhe po e them prapë, ne jemi duke zhvillu aktivitete me 10 qendra rinore në Kosovë, që realisht nuk është fushë Kosovë. Nuk është fushë Kosovë, sepse anë përse unë jam i fushë Kosovës, po pasivitetin e trive të fushë Kosovës në një fanë njëve e kam sankcionu, në kuptimin që interesimi t'yne ka qenë shumë minimal. Kështu që, une, apeli jam për tritë është me u aktivizu sa ma shumë në jetën publike, në institucionet, jo qeveritare, në ojë qërë, sepse mundësit për zhvillim të karjerës t'yne të më të tjesh me e kanë të bukurë. Në bërë të mundshme. Së fundi ne kemi në komunën e Fushëzovës në seancën e mujtë qëtëtorë në Zënëgavoj, si organizatë që kemi përveqë atë proces, kemi aprovu planin për mbrojtjën e drejta fëmijëve, që e rrokë edhe komponentën e trive, se që edhe fatlumi ka qenë pjesë ati projekti, ose pjesë ati grupit, që ka dhe aktivitete me trive, sepse si që dime edhe ligjë për fëqizim dhe pjesmarje e rrokë, moshën prej moshës 14 dhe moshën 25 vjetë e specifikën si moshën linore. Që gjë, ne kemi fut aktivitetet dhe moshën 18 vjeqare që kanë beqenë e kuatër të këti plani. Plani është 5 vjeqare, është aprovu nga Komuna e Kosovës, nga Asambleja e Komunës, dhe aty ka mundësi që të rritë me gjithë vetën edhe me zhvillu aktivitetet të tjera. Birpres, pyetjet e juja, jo vetëm mund, po besoj edhe dy kolegë nga paneli, pse jo të bëm një bashkëbisedim edhe të shojmë se cila është njëra maje drejt edhe maje qasëshme që jo tjeni përfitus të kryesorë nëse në fund funit. Fatlumi gjithë dhe ditë që shkon pun, shkon në logari të emërtimit rini. Unë gjithë dhe ditë që e qelë zyrën dëmë, shkon në logari të trive. Kështu që gjithë shka që nga bojmë, e bojmë për juve, po vetëm kërkojmë edhe pak angazhim për juve.